Pritjes disa mujore për të kryer një bypass, angiografi koronare apo një tjetër ndërhyrje në zemër, duket se i ka ardhur fundi. Pacientët në listë pritje do të mund ta marrin shërbimin falas edhe në spitalet private, të cilat kanë kontrata me Fondin e Sigurimeve të Kujdesit Shëndetësor. Aktualisht po financojmë paketin e dializës sipas çmimit përcaktuar nga vendimi i Këshillit të Ministrave, falë së cilës po përfitojnë 900 pacientë në spitalet publike dhe jo publike. Gjithashtu jemi të gatshëm duke filluar nga ky moment që të financojmë dhe paketat e kardiologjisë, kardiokirurgjisë dhe transplantet dhe në spitalet jo publike. Për të përfituar shërbimin falas, pacientët duhet të ndjekin sistemin e referimit, i cili në përfundim do të regjistrojë emrat e çdo pacienti në regjistrin kombëtar në Fondin e Sigurimeve Shëndetësore. Administrimi i listës pritjes, pra mirëmbajtja e regjistrit bëhet nga fondi. Në shërbim, fillimisht jepet momenti i të drejtës për të përfituar nga kjo paketë. Pastaj, shpërndarja në institucione ndryshme bëhet nga fondi. Pra nuk është detyrë e shërbimit, ne kemi krijuar në fond një sektor të veçantë që monitoron zbatimin e paketave. Shpenzimet e këtyre ndërhyrjeve në publik apo privat do të financohen në masën 100% nga Fondi i Sigurimeve Shëndetësore, duke përjashtuar kështu pacientin nga çdo pagesë në momentin që ai është i siguruar dhe zbaton sistemin e referimit.